Mirë gjatë mirë, po pensionet meren të dyqanin gjitur. He, ti se mora u, që adhi mua ti. Pa dulu, ulu. Unë duhet blej makinë. Qa makinë e do? Gjakua të shiron të marri një 220, si kë këtuja. Kini këshuari. Aha. Që? Tu t'ka ngellur sa ati ty. Mor po u të tua me se zbet. O Gjaxhi, nuk e gjenë do të si ajo, edhe po e gjetë e bën 20.000 euro. Dryq, 20.000 euro. Një ziu e mori partije 700.000 leka, pa letra, pa këllaudime, pa bezi, pa zjore, ishte muë makina. O Gjaxhi, ka ecur teknologjia, do të tregoj unë një të risi aji? Po unë nuk doja të shpezoja aji shumë, po që po që e miro redu e marë se kam nostalgji për të loj bensash. Hajt, Aksel, hajt ta tregoj se kam një. Hajt, ja, kjo është Gjako. Si ore, me sërdilje lëkurqe, e? O, lëkurqeni, qenë bashkia. Që që i bëni qenë dhe bashkisë sërdilje nashi? Shi, shi, ku ka vaj teknologjia. Po kjo qarë është kjo, harte Shqipëris më 1920 në... Jo, kjo është GPS. GPS qare? GPS që të tregon rrugët që mos umbesh. Dryq, me shpia në shpi mua kjo? Po normal, e? He, po pike zese, jam e me sklerozu në resë, maj mënd. Po, të shpia, Masaj. Si. Uh-huh. Fikse, unë jam e spoliantroz. Bën mirë edhe për tensionin kjo. Mos ja fut kokë, që ka apje? Po, ka dhe apje, ja. Jo. Ka dhe lartë. Mos, ore. Qysh u apë kështë mojë që vajtë? Do e muarë të bëne me përë. Do e muarë, ore, oh, muarë të beshe. Pashu. O, ishte, ore, ishte, ore. Mire, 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 bishu. Hade, dërgjë, hade. Ha, tani si do paguash? Me banka apo në cash? Nashi, u kam një propozim. Una jam celebrity, me mbamë muam ke parë muat i të ngopi që kam emision, koha për të pështetur. Po. Nashi, gjakua të të bëj reklam të aty të të përmëndë emrin, atomata, ti mërë ma mua benzi palege, kupton? Edhe ti të mango për shmu? Jo, as pak. Po, Gjaje, ajde, qohu tani, qohu. Qohu se nuk pranoj unë me këshu gjera shtani, qohu tani. Mor po, priti po, unë gjese, se për isha ka gjakua, para do t'jatë, me leve, qke? Na, urdo. Prit. Na e këto, prit. Na e këtoja. Na e këto. Na e këto. Një regullë. Në muroj. Në regullë.